Përshëndetje miq. Sot kemi vendosur të ndaj me ju recetën e muffins. Për të përgatitur këtë recetë, kemi marrë 400 g miell, 200 g sheqer, 100 g çokoladë, 3 kokra vezë, 180 g gjalp, pak fare krip, gjysmë luge sot buke, një bustin vanilje dhe 200 ml qumësht. Nisim me përgatitjen. Si fillim, do të rrahim gjalpin dhe sheqerin. I rrahim me ndihmën e rrahësit elektrik. Gjalpin e cilësojmë që është në temperaturë ambienti. Pasi rrahëm bashkë gjalpin dhe sheqerin, do të shtojmë qumshin. Qumshin e kemi pak të vakët. Pasi shtuam qumshin, sërisht do të rrahim. Është koha të shtojmë vezët. Vezët do të shtojmë një nga një, duke i rrahur vazhdimisht. Shtojmë dhe vezën e fundit, duke i rrahur sërisht akoma. Tek mielli, do të shtojmë pak fare kryp. Sodën e bukës dhe një bustin vanilje. I trazojmë së bashku. Përpara se miellin ta bashkojmë me lëndën e lëngshme, fillimisht duhet patjetër që ta sillim. Do të shtojmë dhe pjesën e fundit të miellit. Dhe do t'i rrahim sërisht. Shpejtësia e rrahësit elektrik duhet të jetë tashmë në maksimum. Pra kjo është konsistenca e brumit për muffins. Për pare se muffins, ti hedhim në format e veta. Si fillim të këmbrumi, do të shtojmë pak çokolat. I trazoj mirë. Brumin do të kalojmë në një qese pasticerie. I zbukurojmë sipër me disa copa të vogla çokolate. Dhe të
tashmë muffins janë gati për të pjekur. Furrën e kemi ndezur më parë në 180 gradë. Do t'i pjekim në 180 gradë për 20 minuta.